Santa me dizu ship tim kam su su sia zima falin dere ne klasen to ne me shon zenas e zenase ona ga arta e minga she priya e kosova te tiera ne ga shon steta te botas te jeta na sem se bashku ne me sem flasem ne juhan e shkolas kurs ne shtepi juhan e adehut ne klasen tan çendrain te varor flamuit e shtetev nga jan shokat e shoqat e klases. Në një plakat është shkruar në të gjitha gjuhat edhe përshëndetja. Mirë me nxezi, pra klasat janë eshta në botë në vogël. Faleminderit Leona dhe faleminderit mësuesës Gzime. Dhe shkolla që Liria që Leona ka mësu me lexu shqip edhe më mirë.